ambasadën e SBA-ve, me ato vendimet që i kemi marrë, që nga shtatori 21, antikushtetuese, edhe për televizjet lirë, edhe për targa, edhe për energjinë, edhe dy marrëveshjet e fundit që i ka bën, është i pa harmonizuar me ne, qëndrimi amerikan, dhe tërheqja me marrëveshjet dëmshme për Kosovën. Pra, e ka bërë përplasjen, a kem pas sankcione? Po, ju nuk e ndjeni, populli thjesht nuk më e kupton sistemin e sigurisë dhe lënin jashtë certifikimit të kapacitetit ushtarake të Kosovës. Është shumë i dëmshëm për sistemin e mbrojtjes së sigurisë dhe rolin e ushtrisë që duhet ta ketë në integrimin e Kosovës në NATO dhe në integrime të tjera atlantike. Po, po, jo, Berisha, ja. Berisha tha... Dhe e fundit, Berisha. Dhe e fundit, po. Ka një trend pozitiv. Për shfarë? Në këtë fatkesi. Në qëndrimit e Gjaukut, po shijet se dil 2000, ashtu për i thujnë ta me, me qenë in, për, dil 2013 nuk po duke së është bashkë ashtu e keqe, o konë bashkë ashtu e keqe. E së konë e keqe. Po inercionin e qëndrimet dhe kauzat arrangjme e ka bo me pru vendin deri këtu. E këtë janë për marveshën e 2013, po. Jo, me qëndrimet e kurtit. Po. Dhe e fundit. Dhe më thonë asociacionit. Po, jo nga rëndësia. Dhe e fundit. Po. A kemi ku halonim e qenë? Po, jo, s'kemi. Dhe u fundit për më s'me qenë vesh kritik. Por si opozitor, mi ofru alternativë kësaj qeverie. Se unë jam deklaru se herë, e mbështesim në zbatimin e ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë në çdo cep të territorit. Nuk jam dakord me gjuhën dhe formën si shprehet me partnerët, por e mbështesim. Mirë, pse keni marrë pjesë? Pse keni marrë pjesë në zgjedhje karikaturë pjesë? Asnjëherë i pa harmonizuar. Pse keni marrë pjesë në zgjedhje? Po mendimin tim si përgjigje. Pse keni marrë pjesë në zgjedhje? Okej, asnjëherë isha vetëm pak në rregull vetëm. Jo, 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 jo. Duhet mbyllur mendimin. Vetëm pak u dola, u dola këtu. Asnjëherë se smundem, nuk mundeni ti ti ja dash kalon atë. Po jo, se ti e mbyllë 300 herë deri tash. Jo, jo, jo. Berisha, Berisha, urdhëro se ta kam dhënë fjalën ty. Ridvan Berisha, të lutem jep mikrofonin Ridvan Berishës. Urdhëro. Ridvan Berisha. Mos këshyra ndej, o Ridvan, merre fjalën. Dëgjoj. Dëgjoj. Ridvan Berisha merre fjalën, të lutem. Dëgjoj kushtrim. Unë do të kryej tash për të zhurmën. Po përmbyll ajo. U përmbyll ajo. Urdhëro, Ridvan. Unë duhet më përmbyll fjalën. Dy situata. U përmbyll ajo. Fjalën 20 minuta se vazhdojmë. Urdhëro. Dy situata i kem. Unë nuk kemi prim për të folë për histori, po ku jemi sot edhe që ka na pret nesër. Sot jemi në një situatë fatkesisht gjysë më pikluese në marrëdhënien ndërkombëtare. Po bojmë garende të brendshme për tema që binë pishin elektorale, për bazen elektoral. Dhe nuk po jemi të vëmendshëm pushtet e opozitë. Për ndërtu një koncept që nuk prodhon populizëm rrjedhimisht dhe vota në adresat të tyre, por jemi në situatën kur gjithë peshomi që apo ndodhë, po dyqysh nështë ta qaj e kap gasën e i djeget dora. Okej, okay, a dalim të epilogu, Ridvan. Ridvan, a dalim të epilogu, po, tani. Qfar të bëhet tani, do... edhe qka nëse nuk bëhet, si që po kërkojnë Amerikanët? Pari, në qfar se, forme përmbyllët? Se pari, proces? Opozita, për gjykimin të me qenë se kena përfasuzin nga opozita këtu, së po flasë për qeverinë e cila është futur në një shpel, pa funde krye, duke ndërtu heroizëm e duke manipulu masa që na jena kryeqendra botës, po shije që kjo nuk është, sepse kjo është qëri, ka fukarallak, ka skamje me heroizëm. Revanshin ndaj Serbisë e shëndron në menu për me egzistu. Apo, s'po di që është me thonë. Konkretisht, Ridvani. Konkretisht. Kurti, Ridvani, kushtrimi, kush do që tjetë, qare bre nuk e ka pa e kry detyrimin ndërkombëtar që ka marrë shteti i Kosovës. Nëse qare, se kryn, çka bën? Qare, nëse nuk e kryn, i pret fati i kryeministra para prak. Që i vjen? Dhe i pret fati i diskusit vajtus. A e pas çka na bënën? Na deshtu me mbrojt Kosovën, falë, kush e garanton sot sovranitetin e Republikës tonë? Që i bie, bjen qeveria? Po, natyresh, bre, po, natyresh, bre, po kjo nuk negociot, jeq, këta mund një manipulu tifozerin e bërlogu në Facebookut, po në mardhone e ndërkomtare, na shimi si palaco, na shojnë nga Bruxelli, nga Washingtoni, shiko që ka përbojnë ta me shtetin e vetë. Po japin shans një trashëgimtarit Miloševićit me u doksi pasora të në tavolinë. Nuk po taktizojmë, politikisht, taktizimi jo në politikë, në dialog me Serbinë, ka përdu bilancë defetist. Dhe a me mëni që nëse nuk bëhet, nëse nuk meret parasysh nga kjo qeveri,
që të shpihet më tutje çështja e asociacionit, eventualisht. Prit. Po. Që del dikush tjetër e merr për